Sí, mire. ¿Poti? ¿A mire de ti? ¿Puerto? Mate. ¿Poti? ¿Cuye? ¿Ah? ¿Están por ti goles? ¿Están por perfectan? ¿Poti? ¿Dame luis fútbol? ¿Y la más bote? ¿Y dame luis gersi? ¿Dame luis tote? ¿Y espise? ¿Se vía trop? ¿Se vía? ¿Más caray? ¿Más caray? ¿Más caray? ¿Palacio? ¿Y dame luis fútbol? ¿Yo me lo hacen? ¿Palacio? ¿Sagar? A ju thash me hyn me mentalitet fitusman. Po si s'ka more lirke, bash me tyma. Si ur jo bëjnë golin të dyve, mos të dyve ju dyve. Asin e si të urrin i topit, ma. A ju këmë të më me bon regjimin ditor, ma. Po si keni pejtë, ma në gjithë natën ju marë pisa, rrinje për televizion e për topet. Jo s'ju vjetë tok, s'ju vjetë. Ma atal, a ekip leska është atje. Ju mund ata marë pisa. E se më qam ju të ndash e vitonin, ndash humin, ndash boni që fardoni, marë pisa. Jo jeni pisa, diku të pje, dy gollet ty t'i kanë bërë, të dy. Njeni edhe tjetën të dy. Në mërë vesh të dy gollet ti i kanë bërë, dy e në shpecije. Se vjetë tërë, se vjetë. Papin papa, qa gjesë shë? Qa gjesë? Qa gjesë shë? Qa gjesë për të shqipë si njerësit, në mërë vesh të se mërë vesh. Qiva si njerësit, në mërë vesh të se mërë vesh. Ka shë e shë e mërë vesh. Ule aty se të mërë shpitër, ule aty. Ule aty, Ule këto, ule këto, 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 ule, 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 se pëtis, pëtis. E, u! Adi, e, u! Qo më në këtë?